Remzi Osmani i lanën hije krejt gratë e estradës, është bërë tamam një zonjë e randë, si a kalon kush. Remzi Osmani, një nga ikona më të njohura të muzikës popullore, ka bërë një rikthim të fuqishëm në skenën muzikore me një projekt të ri, që pritet të mbetet gjatë në memorien e publikut. Kënga e saj e re, e titulluar Zoj e Rand, sapo është lansuar dhe ka marrë vëmendje të menjëhershme. Ky projekt është një dedikim i veçantë dhe i fuqishëm për të gjitha gratë, duke i dhënë një mesazh të fortë dhe të qartë për fuqinë dhe rëndësinë e tyre. Kënga Zoj e Rand është një vepër që reflekton shumë dimensione të artistës, ku krahas performancës së saj të shkëlqyer, Remzi Osmani ka kontribuar edhe në procesin e kompozimit të këngës. Melodia e krijuar është e përzgjedhur me kujdes dhe përshtatet në mënyrë perfekte me fjalët e tekstit, duke i dhënë kështu theks më të madh mesazhit që ajo ka për të përcjellë. Kënga është një kombinim i fuqishëm i ritmit dhe emocioneve, ku çdo notë muzikore dhe fjalë e përdorur ka një kuptim të veçantë. Teksti i këngës është rezultat i një bashkëpunimi mes Remzi Osmanit dhe Agron Jasharit, të cilët kanë krijuar një poezi që përshkruan forcën, sakrificat dhe guximin e gruas. Fjalët e përzgjedhura janë të thella dhe të mbushura me ndjenja, duke sjellë një mesazh që e nderon dhe e vlerëson rolin e gruas në shoqëri. Ky tekst është më shumë se një këngë, është një himn për të gjitha gratë që çdo ditë përballen me sfida të ndryshme, por që gjithmonë mbeten të forta dhe të qëndrueshme. Kënga është tashmë e disponueshme në të gjitha platformat muzikore dhe ka filluar të marrë pëlqimet e para nga fansat e shumtë të këngëtares, të cilët kanë vlerësuar lart këtë dhuratë muzikore për gratë shqiptare. Remzi Osmani ka një bazë të gjerë fansash, dhe ky projekt i ri ka arritur t'i angazhojë ata, duke krijuar një reagim të fortë dhe entuziast. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.